Me tut biesh, me tut qohesh. Me tut. Drinje terë. Kush për më rrinj, me mba se vapë. Kush për më rrinj. Zbon kështu. Si të ka shtet, ju lutem, ju bëj apel, sa ma shpejt me ikë. Ymridin Berisha nga fshati Poslisht është detyruar të qëndrojë një javë në burg, si pasojë e sjelljeve të djalit të tij, Ibrahimit, i cili vuan nga probleme të rënda mendore. Babai tregon se gjendja e djalit është përkeqësuar ndjeshëm, ndërsa sjelljet e tij agresive po shkaktojnë shqetësim të madh si për familjen, ashtu edhe për banorët e fshatit. Ky ka zonë mu kretësue pikos si ka arpi burgit që 4 muaj. Ja ka ne kapat, nuk po vinë as gjylpona mi dhonë, as sapa, unë për veti s'kam as pare me ju i blej, as kur gja. Zero. Dita jetës ta me është, veç ka arë koha me marë një kanop mu varë e me shkue në dunja, vdekje. Pa punë, pa pare, pa rogë. Që, ajo në pesera. Që, së strajnë me dini. Që, gjithë bëjnë me këto paret. Atë blej buk, atë blej krip, atë blej ushqim me ngran me pi. Sipas zotri Ymridinit, djali i tij ushtron shpesh dhunë fizike dhe ka pasur disa përplasje me fëmijët, të cilët janë detyruar të denoncojnë në polici pas një serie incidentësh. Ibrahimi është dënuar me 6 muaj burgim. Unë ku bo apel ka mos në prostitucionat shpithon. S'po marrin masa. Shkon policie, po më akuzojnë mu. Shkoa ne s'ka. Ka arë puna mu detyru e marë deri te ju. Mu bon dhe dom, po duhet unë me shkon në burg, pa lidhje. A i lezuhet vetë dokumentat? Po jem konë, 7 ditë në burg. Arsyeja konë shkak i djalit. Po pse edhe unë s'pe di? Nuk po di. Vete kanë shkrujt, për një vit dhe 15 vjetë burg. Për shka me shkue? Shka po baj? Ai njofton se djali i tij bashkë me vëllain tjetër ka qenë në një kohë në objektin e shtëpisë së komunitetit për personat me aftësi të kufizuara mendore në Prizren, por për shkak të sjelljeve problematike stafi nuk ka mundur të mbajë nën kontroll dhe ai po kërkon që djali i tij të sistemohet në qendrën integruese dhe rehabilituese të sëmurëve kronik psikiatrik në Shtime, pasi edhe mjeku ka konstatuar një gjë të tillë dhe institucione tjera përkatëse. Mu më qetëson qetësimi këtij djalit. Peshini vetë, që ka po banë. Malë me vdek do kush, malë me le do kush, ku ta shojsh para me e ka shkue. S'jet një jërë në fshatin Poslisht gjithë vjen të unë e muan kuke. Ky e kum pas të doktori Meti. Nikosisht o kon burg, ja 6 muaj. O kon Najvali, o kon Dubrav. Pse që peshini vetë, që shanë, sot adhe. Po ta shune se kum dërgu e ka dërgu që tu një këshia janë, që aty gje ka shpin, a e ka denëncue e ka qunë burg. Une duhe me dërgu e sa ma shpet në shtimje, sa ma mirë edhe për ato dhe për mu. Nga ana tjetër, udhëheqësi i shërbimeve sociale Muhamet Xhala ka theksuar se rasti i Ibrahimit është trajtuar me prioritet dhe se institucionet janë në pritje të një vendi të lirë për vendosjen e tij në institucionin psikiatrik në Shtime. Lidhur me rastin e fjalë, shërbimi profesional i Qendrës për Punë Sociale është në rrjedha të krejt angazhimeve të nevojshme edhe në bazë të kërkesave dhe në bazë të vlerësimit si rast, ne kemi ndërmarrë gjitha veprimet e mundshme që t'i dalim në ndihmë edhe në mbështetje edhe familjes edhe vetë rastit në fjalë është fjala për klientin për të cilën edhe jemi duke diskutuar. Ne si shërbim në bazë kërkesës së familjarëve, në këtë rast të babës, kemi proceduar në panel lidhur me vendosjen e tij, ka kërkuar vendosjen në institucion special në Shtimje, për të cilën jemi angazhuar dhe kemi marrë gjitha veprimet duke kompletuar komplet dokumentacionin e nevojshëm dhe duke proceduar lëndën në panel qendror. Në është kthye se në Institutin Special në Shtimje për momentin nuk ka vend të lirë për vendosjen e rastit, kështu që ne jemi në pritje në bazë të dokumentacionit dhe në bazë të komunikimeve zyrtare që kemi me institucionet përkatëse, jemi në pritje të lirimit të ndonjë vendi për vendosjen e rastit në fjalë. Lidhur me këtë çështje, ne kemi kontaktuar përmes telefonit Edon Rushitin.
drejtori i Qendrës Integruese Rehabilituese të Sëmurëve Kronik Psikiatrik në Shtime, i cili tha se janë 8 pacientë në mesin e të cilëve edhe i biri i Zotri Ymridinit, të cilët pritet të sistemohen në këtë qendër. Janë 8 raste në pritje dhe me lirimin e vendeve në bazë të disa ndryshimeve që do t'i bëjmë pas të kemi kontroll nga një komision përkatës, sepse disa pacientë nuk duhet të qëndrojnë tek ne në momentin që lirohet ndonjë vend, do ta kontaktojmë personin në fjalë. Ndryshe, rasti i familjes Berisha ngresh qetësime të mëdha për mungesën e kapaciteteve në institucionet psikiatrike dhe për mbështetjen e kufizuar që marrin familjet që përballen me raste të tilla të rënda.